If answer if you do you play leader dragon Sarahuja, fear another coup and if you do are. Sarahuja can burn your postim se fund in Instagram ku ka shkruar disa fjalë tjetër me fitore në sajnë Dancing with the Stars. Ajo ka falenderuar të gjithë duke u njësën nga balerini Luciano, si dhe undalja dhe të juria. Ja dhe postimi Sarës pas i fond sa të shkruajtë në masë në Instagramin e saj se e ka fituar dancing pikërish vetëm prej ledrin. Finalja ishte një emocion kaq i madh, në fakt jam akoma në pirë dhe tani gati të shprehem dhe pa mirë njohje. Faleminderit nuk mjafton për të shprehur për ulësin time ndaj çdo personi që ka punuar kaq fort për këtë spektakël. Faleminderit është pak për të treguar orët e përfundme të punës Luciano që ka dhënë për mua. Faleminderit nuk është asgjë për të gjithë shtyzën që më ka dhënë Kledi, Dalina, Valbona dhe Armandi për të përmirësuar gjatë në rrugtimin tim. E për publikun, për ata që bëjnë diferencën, ju premtoj se do të punoj më shumë për t'ju sjellë projekte të reja dhe do ju kthej sa do pak të gjithë dashurinë që më keni dhënë. Shumë mund të jenë fansat e ledrit e disa të mitë, po për mua do të jenë një arsye pse unë në finalin ngrita kupën. E për këtë do jenë gjithmonë falenderuese. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Shkruan Sara që nuk e mohon që edhe fansat të ledrit të kenë ndikuar në votim. E me gjitha të gjërat nuk duket si kur i kanë shkuar mirë pasi fitoj kupën në artë por edhe 50.000 euro. Ajo ka publikuar një lajm teksa ka thënë swipe për të parë se si e theva kupën. Blogerja së bashku me partnerin e saj të kërcimit Luciano'n u vlerësuan me pikë të barabarta nga juria në çiftin tjetër Elhajda dhe Lidian, por votat e publikut u dhanë fitore këtë sezon. Por me gjitha të jo gjithçka i ka shkuar mirë dyshës teksa duket se kupa e thyrë tashmë vetëm do jetë diçka për të kujtuar.